Oh yeah yeah yeah. Soy un tupido body. Oh yeah. Se vien per la salate. Oh yeah. Tu da ce le padritare. Oh yeah. Se mă dume mă pagare. Oh yeah. Oh yeah, tupido body. Oh yeah. Se vien per la salate. Oh yeah. Tu da ce le padritare. Oh yeah. Se mă dume mă pagare. Oh yeah. Yeah, I smoke the high grade before me go. Nuk ali dhe se ku jam a ku përshkoj. Nëse kam alati e se kam me vro. Edhe këjtë problemet është nuk jam mo. Si jam i zoti vetës edhe vëjt qatu. Dhe nëse kam gabim atere du me gabu. Nuk a qonë këtë jetë që mune shme më tregu. Se nëse ti si zotis mune shme më gjeku. Legalize a marijuana, yeah. Legalize a marijuana, yeah. We be smoking on some ganja, yeah. We be smoking on some ganja. Si jam tupido bari, oh yeah. Se vjen për lasarate, oh yeah. Lut na qele për dritare, oh yeah. Se më du me më pakaje, oh yeah. Jam tupido bari, oh yeah. Se vjen për lasarate, oh yeah. Lut na qele për dritare, oh yeah. Se më du me më pakaje, oh yeah. Kondita pak e lëshme, shumë e një men kok. Avokatin telefon, like biznesi si përshkon. Takime mas takimi, yeah, deals after deals. Yeah, mills after mills, yeah, kills after kills. So we smoke on a high grade just to get it by, yeah, yeah. Yeah, yeah. Vetëm një moment, s'du me diri qa pëndon në këtin, yeah. Yeah, yeah.